Në Macedonijë sot mbahen zjedjet e pesta presidenciale, ku në garë janë 4 kandidat për president, 1.778.572 qytetarë me të drejt vote do të votoj në 3.480 vend votime në tërë vendin, nga ora 7, kur hapen kutit e votimit, dheri ora 19. Qytetarët do të kenë mundësi për të zgjedhur mes 4 kandidatve, edhe se do të zgjidhet aji që do të fitoj shumicën e votave nga numri për gjithë shami votuesve por në rast se nuk a rihet kytësën në raundin e parë, atëherë pas dy javove do të zhvillohet raundi i dytë, ku do të garojnë dy kandidat që kanë fituar më shumë vota. Raundi i dytë do të mbahet më 27 pril në të njëjtë në ditë kur do të zhvillohen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Këto zgjedhjet do të vëzhgohen nga 8.325 vëzhgues vendor dhe 326 vëzhgues të huaj.